Sa të përgjeshëm jemi ne kur krijojmë familjen? Ambrim do të ne që kur krijojmë familjen të shkëputemi nga ndikimi i prindërve apo nga trysnia që shpeshherë ata ushtrojnë mbi ne, pra mbi çiftet? Ndonjëherë po, por ndonjëherë gjëra shkojnë deri në ekstrem. Zonja që do të vi tani ka përjetuar një braktisje pa shkak. Po pse? Dhe kë ka thirrur ajo sot? Rushdia. Mirë se vjen, mirë faleminderit, urdhëroj dashur. Ja ku vjen Rushdia, më trego pak. Jam 26 vjeçën, jam nga Dibra, jetoj në Tiranë. Më ka vdekur babi që kur kam qenë 10 vjeçën nga një aksident në Itali me motor. Fati jonë i madhë që neve morëm një ndim ekonomike nga i shtetë. Ma të ndim jemi rritur, jemi shkolluar, na ka rritur mami dhe ka kokën lartë për neve, na ka rritur e vetme 3 fëmijë, kam një vëlla dhe një motër dhe jam fëmija më i madh. Arriti dita që të na fejonte, na shkolloi, na ka dhënë makina, na ka bler shtëpitë tona, çdo gjë, të gjithë jetën e vetë vetëm për neve. Po të ardhurat i paskeri patur të mira. Detyrimisht që shumë të mira, sa që neve... Kur dëgjoj për jetim... Mami punonte? Që momentin që vdish babi nuk punoj më... Dhe vetëm me të ardhurat nga Italia ju bët edhe shtëpi... Po, dhe na ka bërë... Shkuat në shkon... Na ka bërë dasma super të mëdhaja, më ka martuar me një dasëm që... është e vështirë jetimet e sotëm të kalojnë atë emocion ose atë dit a ishtë bukur si që mu ma ka bërë mami i. Më ka ndjerë nuse me tapet të kuq, me limuzin, më ka bërë nuse në salonin më të mirë, vëndit tonë. Qarë? Erdi dita u fejova, që kur kam vajtur në atë derë një herë se ka marrë një fjalë të mirë nga ata. Atëre prit, për parë se të dalim atje. Si e njohet djalin? Neve jetojmë në një lagje, jemi komshi në një palat, unë jam shkalla e para, ata janë shkalla e dytë. Ndetëm 3 vite fejes, jam rritur në atë lagje që 5 vjeç në atë lagje dhe jam rritur në përduar e komshive, kur i thonë, sepse unë nuk kam, thash, kam qenë fëmija i parë dhe nuk kam pas njërez afer të mi që të më ndimonin, se pavërsisht lekut që unë kisha, pavërsisht mundësive që kisha, prap janë njerëzit ataj që do jetosh dhe të kalosh ditën, do probleme, situata dhe kanë qenë ata komshi që më kanë vështetur gjatë gjithë kohës. Për gjithdo problem të ka ta përplasësha dhe për këtë them si nuk më njoftën të gjithë lagja ime. Apo në veçanti ata të këtë cilët i shkove nusën? Jo, dhe pikërisht me ata njerës nuk i kisha ndruar kur një fjalë dhe aty zoti më të qoj dhe unë nuk e kuptoj sepse. Dhe pikërisht, ama ata e din shumë mirë se si jam rritur unë, kush jam unë dhe më ka njoftur shumë mirë. Si asë njeri tjetër nuk do të njifte një nusë e djallës si që mjofin mua ta. Sa vjeç u fejove? 17 vjeç. Dhe pas 3 vitesh u martove? Pas 3 vitesh u martove. Si shkoj fejesa? Se për derisa u martove, duhet kështë qenë e lumtur me fejesën. Kushtet në shpinë e buritim... Nuk kishin, ishin kushte minimale, nuk kishin shpi, ishte një shpi 1+1, shumë e vogël. Ata ishin 2 djemë dhe kunatin e kam pasur më të madhë, gjithmonë thoni ne do ndërtojmë një shpi dhe duke me nduar, kur këta thoni ne do ndërtojmë një shpi për të dy, thoja këta kam përnu dhe detyrimisht në base do të kenë një gjëndi ekonomike që flasin kështu. Vjen koha që më thonë, më thot vjeri dhe do na japë shtot si fillim 50.000 euro thot të bëjmë neve një shpi. Për të dy, ju kisha thënë që në qovë se ju nuk do keni gjëndi ekonomike në base ta përfundoni në shpinë, unë do t'ju ndimoj, po jo që unë t'ju ndimoj ata në këtë shumë, se kisha mendu, sepse ata janë lekë gjaku. Nuk i kisha menduar kur kështu. Në rrasin konkret edhe lekë fatkeqësi, do thojë. Fatimi madhë, që unë nuk i kam dhënë ato lekë, po me ato lekë, i shkoj në shpinë dhe i the mamit, mami, kështu kështu kam thënë. Dhe ata gjithmonë kapeshin me fjallën, ti vetë ke thënë do t'ju ndimoj, po unë do t'ju ndimoj aty ku unë shikoja të arsyshme, dhe jo ta njësja unë që të toka, ta ndërtoja dhe të përfundonim, të jetonim të gjitha tje, me gjakun e babitim, nuk e bëja do t'kur. Dhe i the mamit, o ma këshu, e mendoj me mamin gjatë, dhe thot mamit,
më mirë ma blish shpinë ta kem timen, se 50.000 euro mund të blesh një apartament dhe unë e di që e kam timin. Sigurisht. E blesh shpinë time dhe detyrimisht atyre ju hybi një inat, një xhelozi dhe që këtu kanë filluar ato konfliktet tona në atë familje. Tani kur thua atyre ke fjalën për pjesën e prindërve? Plesht e prindërit e burit tim dhe... Ti tani nuk jeton me të prindaj, thash ish burit, ti e ndarë. Po, fix, okay. Fix, ish burit. Pra ata ndikoni në jetën tuaj? Jashtë mase shumë dhe ata përfituan që nga... Që kur u fejuat apo pas martese? Që në fillim. Po pëso martohë? Si them, kushtet e shpis, që shpia është e që i vret njerëzit sot, ajo mundësi unë e kisha dhe thuja do jetonim bashk me burin. Mami ma blevi dhe ma dha shpin ti, ma kaloj në emrin tim direkte dhe këta më thonin mu. Pra ti mendoje që kjo situat do ishte e përkoshme dhe ti do shkoje dhe do jetoje pasaj vetëm me burin tënë dhe prindrit do të qëndronin largë jetës tuaj. Ta zgjidhin vetë ata situatën e vetë pasaj, ata nuk ishin një mundësi, nuk është ata më thanua e kemi shpine dhe ti të jetosh, nuk ishin mundësi dhe unë zgjodha mënyrën time se si unë do jetoja me qënë se kisha mundësin time. Sepse për ata u vendosë që të dili me qëra dhe unë për mos me dal me qëra e vendosa që të blej shpi. E blevëm shpinë... E bleve shpinë? Po, ma blevi mami, ndave ditën e dasmës, ju them prindërve të vinit që unë kam bler shpinë dhe do shkoj do jetoj me vinin direkte mbas dasmës atje. Martohem, mbas një muaj martes vinin e heqin nga puna. Punon të me babajin e vetë me aksesor të mobilerive. Vjeri ka qenë gjysëm pensionist dhe nuk sigurojështë të puna ku ishte dhe me siguracione ishte vetëm burim aty. Vjeri arin dhe merë në atë firmë se mendojështë që ishte një ekonomist për atë punë që a i bënd aty, një shumë prej 16.100.000 që tani ato kanë arritur janë bërë me gjithë shpenzime gjysore 22.000.000 dhe tyrime ndaj atyre që ishin bikurizën e burit ti. Sepse i siguruar ishte vini aty dhe të gjitha e gjëra do kalonin vetëm bja të. E heqin vinin nga puna dhe në shpin ku ne jetonim, prindrit e vetë nuk i vinin kur të shpia ime, vetëm se e kam bler unë shpin. Nuk i vinin dhe pse nuk u adhesh lekët atyre që të ndërtonim një shtëpi, një katë të bënim për neve, një katë për kunatin tim dhe një katë për vetë plejsht. Dhe si do të mi këthenin mua ata lekë? Unë mendoj shumë gjatë dhe them, o zotin madhë sa shumë që nga më lodhur me ato njerës. Nuk e kuptoj si mund dhe do të arin dhe i nxjerrin ato fjalë nga goja. Vini vetë qarë natyre ishte? Vini ishte një natyre shumë e urtë, shumë e varur nga familja vetë. Nuk dëgjon të asë njerë fjalën time. Vjeri im, me ata lekë që mori në atë kompani, bëri shpinë e kunatit. Dhe ka bërë një shpi të madhe, sa që mund të jetonin dhe vetë këta atje, dhe në qovë sa tyre ju duke shte që djali tyre ishte në shpinë ti me kolovar, se i thonin gjithkos, këvajtru kolovar të gruaja, leti linin shpinë vetë plejsht dhe të jetonin në atë shpia ishte vogël dhe të kalonin këta të kunati. Këtë gjë nuk e pranonin kur, kur ju thoja unë shtu. Jo, thonin, kemi shpinë tonë. U këthyëm aty se nuk i vinin prindrit e vete, shikoja dhe unë që vinit dhe një gjithë vogël të i thëja, unë në shpia ti i dukesh të sikur i thëja, je e ti në shpitime, është shpia ime kjo. Këthejemi të plesht, pastaj ngella shtadzane me djalin, kam një djal një vit e 9 muaj. Me jetë ta kesh? Shumë faliminderi. Aj shumë njeri negativ vjera ime, sa që dhe kur kam lindur djalin, kur kam dal nga mërteniteti, nuk e kuptoj sepse më ka thënë, po mos të të kisha par me makinën e gjajës tonë, sepse burim nuk ishte makinë, normalisht ishte gjendje ekonomike zero, e kishtë në që familje e vetë. Po mos të të kisha par që ke zbritur nga makina e gjajës dhe të kishe zbritur nga makina me vlajnë tënë, nuk do të kisha hapur derën, që unë sa po dilja nga... Nuk i kuptoj, asë njëherë nuk e kam kuptuar se pse mi kam bërë. Asë njëherë nuk kam arritur të kuptoj, pse këta njerës, qarë kanë nga mu? Qarë dua nga unë, pse nuk e lënë që ta jetoj jetën si që mu mund të më vi, dhe jo si që mund të dua në ata. Prindri do t'i pyesim dhe ridiku, po në fund do vendosim vetë. Vje momente vini në hiqin nga puna... Që disa familje në këto momente janë nuset me vjerat duke fshehur shikimet e tyre, nëse ato ndërhyjnë në jetën e nuseve. Po imaginoj këtë situatë pak të vështirë, sepse çdo familje shqiptare, është do familje, por shumë familje shqiptare i kanë këto probleme. Shumë. E heqim vinin nga puna në qershor, nga zyrat e përmbarimit, sepse ato lekë do shlyeshin një më një, sepse firma i hodhi në gjyqë.
pavarësi se vjerim nuk e pranon kur që ka bërë një veprim të tjil. As një herë nuk thot që unë ka marrë thot lek të kur nuk thot. Ka marrë djersën time, se qarë djersë është ajo, të marrë është lek të tjetrit, nuk e kuptoj. E hoqë nga puna të ditë dhe shkon dhe të takoj drejtorin ku ky punonte dhe jo që të shkonte të kërkonte të drejtën tek përmbarimi dhe të jepni një përgjigje atyre. Gjeti punë tjetër? Jo që nga ajo ditë që kanë hequr vini nuk ka të drejtë të punojë. Ku jetoni ti në atë kohë? Me prindrit e ti? Me prindrit aty, sepse unë ka nga shtëpia ime e mbylla shtëpinë kam 3 vite që e kam mbyllur. Po shtëpia është e jotja, nuk e shite. Është e ime ajo, e kam një shtëpi super të mirë. Po sa jetuat tek shtëpia që u bleu mami? Vetëm 6 muaj. Aq. Pasaj u kthyet ke prindrit. U kthyem te prindrit sepse më thonte vini gjithkohon kam shtëpinë time. Ku e ke shtëpinë? Thoja, unë ajo është një shtëpi shumë e vogël. Unë nuk mund të nxjerr, do të plesh nga dhoma dhe të futen vet. Nuk mund ta bëj dot, dali me qiran nëse nuk të pëlqen shtëpia ime. Dhe u kthyet po tek ajo shtëpi që ishit. Te plesht. Po vllajvet ku flinte? I bërën shtëpinë atit. Ah, ti jetoje vetëm me vinin dhe me dy prindrit e ti. Me dy prindrit e ti. Si ishin kushtet? Si jetoni ti aty? Kushtet më minimale e mundshme ishin aty. Jan aty. Në ato kushte më thonin mua, zotja Ardit, u ktheva aty dhe më than të rijat e dhoma plejshve, nuk më lini, përvese qërqave në atë shpia, zis kam pas timen. Tjetë, përvese qërqave që të thash, unë jam rritur një fëmi me kushte shumë të mira dhe për hirë të asaj dëshurje që unë kisha për atë, e kryova vetë atë lidhje, për hirë të familjes, unë i falja të gjitha, s'ka problem, thoja, dhe mami ka që një mbështetje shumë e madhe, se thunë të nuk ka një ri që e ka të shusin vaj. Në të gjithë kam probleme, duro, po dhe durimi pas ka një kufi. Si mbritet e shkëputëshe nga vini? Basi, vini në eqin nga puna, nuk ishte mundësi punësimi më, ekonomia ishte në zero në shpi, sepse plejsht vetëm 120.000 lek pension kishin, dhe qërë do bëja unë më atë 120.000 lek pension, sepse unë nuk isha në punë, nuk isha në punë atë ku se sa kisha lindur djalin, dhe vira nuk më mban të kur që të thonë të ikti në punë, se të më mbaj unë qunin, dhe qëja të mami. Dhe mami, o mama, mbaj ti të filloj një punë, si kur pak nga pak, mjafton që unë asë ty mos të kërkoj, se vini qërë ti kërkoj, po plejshve qërë ti kërkoja. Detyrojem dhe shkoj punoj i pastruse në përshpi. Vetëm për mos me i marë mamit, vetëm për mos me i marë qërë ti kërkoja unë vinit. A ishte një fëmi që do rritu. Ndërkot i këshë mbaruar shkollë në lartë. Po bëj masterin për cikl të ullët. Qartë të the, nuk ma ditën që shkova të punoja vetëm e vetëm që e hoqën vini nga puna, nuk ma than kur një fjallë ata prindër që shikorushi. Kjo që ndodhi, ndodhi, tani do durosh. Asnjë nuk thonin që kjo shpia këtu është e jotja dhe e vinit, po kjo këtu është e jona dhe din vetë nëse të zhbëjmë. Nuk kishin më të shtibënin fëmizë vetë Ardit, sepse ata nuk kishin imaginën në shpi nuk ka gjë për të ngronë. Se në 120.000 lek, qarë do bënim neve? Do paguanim drita, do paguanim uj, do më mbanim mua me fëmin tim, se shpenzimet janë te për të më dhaja në familje. Qfar mund të bëja? Filohet punoja me orare më të zjatura, kusht më thonte, mjafton të më thonte dikush dhe unë nuk pysja më se ku shkoja. Vetëm për mos me shkatru familjen, zdoj gjithë qfar është zhbërë në të shpi, gjithë mon është bërë pa ma thënë mu, duke uruajtur gjithë mon më sta marrë veshtë, nëse po e mori veshtë, ajo nuk në alë. Si mund të lë unë një gjë që është komplet jashtë të saj normales, apo për një familje. Më vdes gjyshi dhe shkojmë në dibër dhe më thonë që, më thot daja, orushe po vini do ikte në Itali, në Gjermani, o daja nuk di gjë për zotin, nuk e kam i denë se që shkjo Gjermani tani. Dhe vi në Tiran dhe i them, o vini do shkësht një Gjermani, se më kanë thë njërë zishu, që shkjo Gjermani tani, nuk është koha që për aventura, për dëshirat e tuja. Kush është ajo që për qa do shkosh? Thot, do më apresi biletën tezja, po nuk është puna një biletë, është puna jetës, qa do lësh mbrapa, ku më lëti mua? A i ndërko që ishte idea që tezja do t'i prinë të biletën, do t'i prisë një biletë? Më falë, dhe a i nuk t'i shethen absolutisht asgjë? Asgjë e marrë vesht nga njerëzi. Bas ca ditë është vetëm kur unë në punë dhe më merë në telefon, jam në Gjermani të tezja. Isha në punë, ishte ora 5, shkoj në shpi, nuk dija se qarë bëja, nuk di se nga shkoja, se nga eca, nuk e mbaj mundu ma të di se qëfar kam bërë. Iki në shpi, vjen vla... Pa të thënë asë gjë, asë gjë, asë gjë. Asë një gjë, asë një gjë. Vesh kur të mori nga Gjermania telefon dhe të thaj jam të këtezja. Unë i bja telefonit atë ditë vazhdimisht,
Më dilte i fikur dhe thoja, wow, ç'është kjo telefon i fikur i vinit. Mos gjë ky po vepron pa më pyetur më dhe duke dëgjuar vetëm familjen e vet. Se prap thoja, ne kemi një fëmijë, si mund ta bënte vini ti? Çfarë të thoshte kur të merrte nga Gjermania? Thoshte që do të marr këtu? Jo, thjesht ja, nuk është se mama tha unë do shkoj atje se kam një punë ose flitet për një diçka serioze, thjesht do iki. Pse për çfarë? Nuk e kam kuptuar kur. Shkoj në shtëpi dhe i them vjerit dhe vjerës, ama kishin 3 ditë që djalin nga të gjithë fjalët që dëgjoja ja kisha lënë vjerës ta mbante, saqë 3 ditë nuk i kanë futur gjë në gojë gjatë gjithë ditës derisa kthesha unë nga puna në orën 6. Djalin, i kanë në orën 7 djalit. Nuk ushqenin djalin? Nuk e ushqenin, thonte nuk han. Po pse mamit i han dhe ty nuk të han? Ruzhi, kam një pyetje nga kjo eksperiencia jote. A mendon që një çift duhet kurorëzojë dashurinë e tyre në momentin që prindrit e njërës palë nuk duan? A mos kjo sjell në një ndarje dhe probleme mes çiftit? Unë kam kuptuar që ata më kanë dashur vetëm për interes, për hir të atyre lekve që unë nuk ua dhash, dhe të gjitha këto vetëm për atë vin. Nëse do t'i kthesh jetës pas, do ta kryej martesën me vinin? Jo, asnjëherë. Asnjëherë, sepse vini nuk dëgjon fjalën time. Ai vendosi të ikte pa pyetur mua, pa pyet në rast të parë mirë mua, mirë djalit, pa pyet zemrën e vet, pa pyet të vetja njërë çfarë po bëj unë, se po lë një fëmijë, çfarë më ka bërë mua ata Rushi dhe erdhi që unë tiki, çfarë të keqe kam pasur ndonjëherë nga ata, që unë zoti ardit edhe një të thuash gënjeshtër është këtë unë për veten time më duket e madhe se unë nuk di të bëj një gjë të shtrëmbët, sidomos pa e thënë. Çfarë ndodhi me vinin më pas? Tër këtë kohë nuk kam marrë në telefon një herë të flasim me çunin e vet. Një herë, fare. Fare. Domethënë që nga ajo ditë ti nuk e patur më asnjë kontakt me të. Edhe një kontakt më të vogël me ata. Thjesht me disa miqtë e tij, kushurinjtë e tij që më thonin që vini thot nuk kthehet më kur. Le mos të kthehet sepse unë pasurin time më të madhe nga ata njerëz, unë kam çunin tim. Unë do të arris çunin tim nga shëmbull që unë kam mamin tim, sepse ajo na ka rritur neve të treve pa na munguar asnjë gjë, dhe unë do të arris çunin tim. Vërtet e braktisi babai vet dhe këtë përgjësi ta mbaj ai kur fëmia im të rritet dhe të thotë pse jemi neve kështu, pse ne nuk kemi një familje bashkuar. Ta gjej ai përgjigjen e djalit tim. Tani ti ku jeton? Tani te shtëpia ime ku më ka bler mami, sepse që atë ditë të nesërmit vllai vajti më mori çfarë kisha në shtëpi dhe i ka çu tek shtëpia ime reja dhe tani jetoj atje me djalin. Ndërkohë djali sa vjeç është tani? Një vit e 9 muaj, në prill bën 2 vjeç. E kërkon babain? Ai e kërkonte dhe ishte shumë e vështirë ato ditët e para. Un kam një fëmijë shumë të mbarë që nuk di se ç'është të qaj fëmia. Atë javë ai ka qarë jashtë masë shumë dhe nuk dinte se ç'bënte, sa që unë e lash edhe punën nga atë, që atë ditë që vini iku nuk kam vajtur më dhe në punë. Nuk doja ta braktisja edhe un fëmin tim. Po mos ndoshta ai pret që të sistemohet dhe pastaj të të marrë aty bashkë me çunin. Njerëzit flasin. Që do të thotë le ta thonte, sepse unë e kuptoj kur është një mirë. Jo, kur thua njerëzit flasin, çfarë flasin? Vini duhet fliste, në qësa i do ikte për një të mirë, le të ma thonë të që unë do iki për këtë të mirë, se unë nuk jam një njëri që nuk kuptoj. Ndo shta ka qënë në trysnin e prinderve të ti? Ka qënë në trysnin e prinderve të ti për të alarguar nga unë dhe unë këtë e di shumë mirë. Dhe thjesht për të alarguar nga fëmija vetë dhe nga unë e kam bërë për asë një gjë tjetër. Tani prindrit e ti të konsiderojnë të nusën e shpis? Që nga i moment që mua vini ka ikur, ato kam dhirë fjallën që ajo nuk është më nusja jonë. Ashtu thonë? Po. Më marri njërzit në telefon dhe më thonë, qërë ka ndodhur? Nuk di si të shpjegohem. Sepse nuk të besoj njëri. Më duket shumë me pa besushme, nuk e kuptoj asun si mundet këta njërës dhe arritën i bën këtë gjëra kështu. Nuk ti sot kë ke thritur? Kam thritur mamin, sepse... Mamin e vinit? Jo, shpun mund të kemë unë me mamin e vinit, kura jo, atë natë, jo vetëm djalin e vetë që kanë zirë nga shpia, kanë zirë tre veta dhe si mund tjetë një nën e lumëtur, të nëzirë është fëmine tëndë, fëmine djali tëndë nusen nga shpia. Ku është lumëturia atyre tani që unë kam ikur? Ku është ove lumëturin të fëmija vetë duke e ndarë nga unë apo nga fëmija vetë? Të kanë thënë njerë pse nuk të donin të ata? Nuk më kanë thënë asnjëherë, thjesht sillnin gjithmonë probleme dhe nuk e kuptoj sepse i sillnin.
Dhe atë natë më tha, më din vetë nëse që bëjmë me djalin tonë, qëfar di ti, djalin e ke martu, djali do të pysi, po deri diku vendime do t'i marri me mu, a i ka një fëmi. Ata prindër përfitu nga adopsia e atit si mashkull, sepse a i nuk kishte nga ata që të mban të familjen. Ky është problemi. Ky është, dhe unë e kam kuptuar shumë mirë që njeriu nuk ndryshon dhe nuk bëhet që ose nuk është. Mirë, për para se t'i japim mesazhin mamit tënd, ne do të kalojmë vetëm në pak minuta publicitet. Jemi tani gati për t'i çuar mesazhin zonjës Flutura. Besoj edhe Ruzhi është gati. Flutura, zonjës së cilës ne do i dërgojmë mesazhin sot, na kanë thënë që është një nën shumë e dashur. Ajo banon në kombinat dhe unë jam kurioz të di si do t'na presi, kështu që po nisem një herë për t'i dhënë mesazhin. Ka njëri? Si jeni? Mirë. Mirë dita. Mirë dita. Pse ishte dera hapur? Po prisit njëri? Jo, si njëri nuk prisit. Si motrën. Motrën? Pa. Si që është? Leviana. Leviana, unë që unë Klevis. Vi nga djela shqiptare. Si jeni zonjë? Po, si. Ju quheni, zonja? Faleminderit Flutura. Flutura. Mirë, hajde në 2 minuta këtu me mua, se unë për ju erdha në fakt. Faleminderit. Unë quhem Klevis. Po. Dhe vim nga Djela Shqiptare. Faleminderit. Ju e ndiqni programin? Po si, jashmase. 24 orë, nëse është te Djela Shqiptare, më ke pranishme. Cila pjesë e programit do të pëlqen më shumë? Më pëlqen Eni Çobani. Më pëlqen dhe pjesa e mesazheve që japin. Disa mesazhe, ha? Për këmë ndonë të që është mesajë kësë e radhe? Nuk e di se kam shumë problem. Për pëse emocionohesh? Nuk e di se pëse. Zonjë, ka një mesajë për të. Faleminderit. Nuk e di ku shumë, ka të cilur. Do t'a lexoj mesajën? E ke cilë lërën të? Nuk e di, ndashtë a goca. Ajo është e prekur më shumë. Shpirtërisht dhe. Da sa ajo më kërkon me pa tjetër. E lecën do të apo të të një majo? E se i këtë mësuar për mëndë që këta gjëra. E se e ndi majo? E dashu Flutura, të djelen njëftëm në programin në Djela Shqiptare, ka një mesaj për të. Ardite. Ja dhe mami jytë. O mundua më thamë nuk do kemi të qarë asot, po nuk e kemi evituar do të momentin që Klevisi qoj mesajën. Êshtë shumë e vështirë. Mami, e mendonë që mund t'i eshti sot këtu? E mendonë të shumë. E din, e kuptonë hajë që jam unë. Unë, mami, duha t'i themë që... Ta mbaj kokën lartë, se ajo e di shumë mirë që nuk është... faji e imë, ose unë të kemë bërë një gjë. Në ndërgjigjën tonë e jemi shumë të vedishëm për atë të qëfarë ne kemi bërëndaj atyre njerëzë. Në këto momenti që pashë lotë e mamit, anje kuptoha pse ke sjellë mamin t'i këtu dhe atë që vuan. Êshtë... Dhe... Ma kanë bështetur jashtë mase dhe asë njëherë bështetja që ata kanë bërë të kun, ata asë njëherë nuk e dinin. Gjdo të mirë që mami bënd të për neve, atyre duke është të si e keqe. Qarë?
Përpara se të shohim nëse ka ardhur mami, unë do të ndaloj vetëm një sekond tek City Taxi sepse për të gjithë teleshikuesit të cilët kanë probleme mes postimin e tyre në rrugët e Tiranës me City Taxi, por jo vetëm edhe në Shqipëri. Numri telefonit më i përshtatshëm është 0800 000, sepse ju merrni një kompani e cila ju vjet në dispozicion me makina, 50 makina, një flotë prej 50 makinash të reja, të cilat janë me shofer profesionist dhe mbi të gjitha taksimetri i cili është i sakt për të paguar në bazë të rregullave të drejtorisë të meteorologjisë shqiptare, të cilët edhe sigurisht ata përcaktojnë cila është distanca sa duhet të paguani, por për në qytetet e tjera të Shqipërisë, edhe në Kosovë, ata kanë edhe tarifa preferenciale. Prandaj merrni këtë numër telefoni në shërbimin tuaj dhe gjithashtu nëse doni makina me qera, janë makina të reja të vitit 2016, të cilat i sjell kompania City Rent, është Ademi Group që ka dhe City Taxin, ka dhe City Rent. Dhe nëse ju do të merrni në telefon përsëri numrin 0800 000 dhe do të jeni brenda unazës së re të Tiranës, taksitë City Taxi do të çojnë pa para deri tek kompleksi Kika 2 që është tek rruga Komune e Parisit, që ju të keni mundësi të shikoni dhe të merrni makinat e reja me qira. E janë në ndim të vetes tuaj me numrin e telefonit 0800 000. Dhe tani, unë pyes Klevisin, i cili ka udhëtuar me komoditetin e këtyre taksive aq të mira. Na ka ardhur zonja flutur apo jo? Ardit, unë shpresoj shumë që zonjës flutura t'i kenë kaluar emocionet, sepse ajo është këtu me ne sot. Zonja flutura. Si bjerë. Urdhëro, urdhëro. Zonja Flutra, po pse qave kur të erdhi Klevisi dhe të solli mesazhin? Çfarë pate? Ishte një emocion tepër e prisja, dashja një ditë isha këtu. Vërtet? Po. Po pse? Po të kisha ardhur rrëm të bëja mesazhin, jo të prisja nga të tjere. Me gjitha të... Kuj do e jepje ti mesazhin? Kjo ditë erdhi. Kuj do t'ja jepje ti mesazhin që do vjen këtu? Fëmijëve. Fëmijëve? Po. Sa fëmijë ke? Tre. Çfarë ke? Dy goca dhe një djalë. Sa të mëdhenj një ke? Po, të madhen bush 26 vjet, e vogla 23 dhe djali 20. Dhe çfarë do i thoshje fëmijëve të tu? Çfarë t'ju thoja këtë mrekulli që kam rritur deri më sot? Tua trashëgoja dhe tua lija pas të gjithë këtë bukuri që ato më kanë dhënë më sot. Që jetoj, janë vetëm ato fëmi. Ku i ke fëmijet, ku studiojnë, ku jetojnë? Vajza madhe është e martuar, ka një djalë, ka mbaruar universitetet ekonomikun dhe ciklin e ullë, vazhdon dhe masteri, vajza vogël. Pra, vajzën e madhe pas këtë sistemuar me burin, me djalin, s'ke problem? Pa. Kurse vajza vogël ka mbaru dhe ajo, vazhdon ekonomikun, është në punë. E fejuar? Punon në rinas politikë. Është fejuar? Pa, është dhe ajo e fejua. Të shimë ka ngellë vetëm djali. Goca, me kë jeton, me ty? Urderonis. Policia. Policia është në rinas. Me ty jeton? Po, po, bashkë jemi. Okej, tani kur të kaloj unë në rinas, në njerë dhe më thot jam goca flutrës. Pa tjetër, pa tjetër. Mirë. Atere, më thuaj... Po djalin? Djali është 20 vjeç, është në shkollën e mesme. Bitin e fundit, hajtë mos i ato qunat që rritër. Kanë dhe, si të thua shkurtë... Edhe djalin të fejuar? Jo, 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 është vogël, 20 vjeqë. Hajtë ma ato gjurat e voglat, mive po... Së është e vogël? Jo, do presi, do shi vogël. Si janë të voglën, se të kanë ardhë krush që të thotë këtu? Jo, jo, se besoj. Si se beson? Ja, nuk e besoj. Ti do bëjsh gjyshe, moj? Gjyshe. Nga djali? Nga djali është gjik shpitë, është i vogël. I vogël të ati, po punën e ka bërë të madhe. Ja, se besoj. Nuk e beson që janë krushqit këtu? Shikoj. Ja. Ja, shikoj. A, mi që farë bërë. Të prish pak gjaku, kujtove se mos kësha ardhur në e krush, ka ty nga mbrapa.
këto lot që ke tani ishin të njëjta me ato kur erdhi Klevisi në shtëpi? Të njëjtën gjë mendove apo ishte emocion tjetër? Mendova ardhit dhe prisja se jeta ka shumë të papritura. Unë këta fëmijë kam rritur jetim prej 15 vjetash. Na e tregoj rrugën. Të dashuruar dhe këtë vajzë kam pasur gjithkohën. Pikë të dobët. Dhe dobësia ime ndoshta më ka çuar deri këtu. Dhe ky mesazh më duket është ndryshe nga gjithë mesazhet e tjera. E kuptoj shumë qartë pse ajo ndodhet këtu. Po mami më surprizit, se gjithmonë jam mbështetja jote. Do të arrisi me erdin me gjithë mira, se fatit nuk i dihet. Kur të thash vajzën e pare këtë sistemuar, nuk the asë një gjë, e kalove. Nuk e kuptoj, nuk... Është e sistemuar, Rushi, si pas te? Jo, në shpirt, jo. Do shta e sistemuar materialisht, po shpirti kësaj gjithkohën është bashkë. Mendon që Rushi do të kthehet Ardit, tek vini? Ç'të të them, është një dashuri e lindur mes këtyre ditë të rinjve. Është një dashuri e rritur bashkë me këto. Ajo që ditë ti... Po, ajo nuk është e kultivuar ashtu si që duhet. Ajo që ditë ti, për gjendjen e saj, çfarë ndjen ajo tani e diti? Nuk e kuptoj as vetë se ti do më shkojnë këto gjëra, nuk e kuptoj, jam shumë. Si mendon ti se do shkojnë gjërat? Fundin e zgjedh vetë. Po, një jetë ka për të jetuar, dhe asaj jete le t'i dalim ballë vetë. Si do ishte më mirë për ty? Që Rushi të kthehej tek vini, të shkonte në Gjermani, të vinte ai këtu apo të mos ishte më me të? Nuk i them që ta zgjedhi vetë jetën e saj. Është shumë e re, është shumë e vogël. Unë ja fala një dashuri që ajo ta lindte, që lindi dhe të rriteshte bashkë me këtë. Po, nuk janë të gjithë. Nga jo, nga, po, më falë, po, të lutem. Nuk janë të gjithë ato që e lindë të rritet këtë dashuri. Dhe mesazhi im sot është këtu, për ju nana që jeni prindër dhe keni fëmi, lërëni ta jetojnë jetën të rritë ashtu si që duhet. Nga jo që nga të regohi Rushi, kemi dy realitete komplet diametralisht të kundër ta me njëri tjetrin. Një palë prindër që ndikojnë pa fund të kjeta e djalit dhe një nën që i thot vajzës zgjidhe vetë jetën tënde. Nuk të di arti qëfar të them. Dëshira e këtyre, dëshira ime ishte që këto të jetonin të dy bashkë. Ka qenë një çift shumë i bukur. Është një çift shumë i bukur. Po... Mendon që ka një shansë që të rikthehen pra? Shansën ja jep kjo. Gjithmonë shansët janë të tona. Është familje, jam unë ajo që e mbështes. Nuk kam asnjë një vretje për atë djalë. Është një dashuri e lindur. Rritesh të dalë nga dalë me përkrahjen dhe mbështetjen tonë. Po, dua të bëj një mesazh edhe të gjithë shoqeve të gocës. Mos e shihni dashurinë vetëm në zemër, po shihni edhe nga ana materiale sa ajo ndoshta ndikoi kë vajza ime. Çdo të thotë. Kjo e dashuroi atë djalë me shpirt. Edhe ai atë me shpirt. Po familja si e the edhe një herë, si e the edhe një herë, mos e shihni dashurinë. Jo, si jo vetëm dashurim me shpirt, po të nga një herë dhe ana materiale tjetë e djali. Duhet të shojnë, duhet të shojnë, thua? Po, të shojnë edhe në qikë materialin, anë materiale të djali. Ne nga një herë kemi disa teorira që themi nuk ka vlerë paraja, por për dashurin njëriu i adel dhe bërnë gjithë shka. Po ja që ndikoj, ja që këtu e kam... Nga përvoja, këtë e kam nga realiteti që unë e shohë. Ju po jepni një këshill pragmatiste me që po shohë, që duhet parë edhe anë ekonomike dhe jo shpirtërore. Po, ajo është mesazhi im që duaj jap gjithë shoqeve të gocave. Nëse dikush do të zgjidhte dhe do të dashuroj, qëfar do të shihte sipas jush? Gjendjen ekonomike apo marrëdhënien e djalit apo të vajzës me prindrit? Unë për vete si nën shoh marrëdhënien e dashurisë në mesë. Se sa dashuri ka mes këtyre? Atëre, e zëmë se ka dashuri. Pasta, ju do shikonit marrëdhënien ekonomike apo marrëdhënien e prindërve me fëmijën? Marrëdhënia e prindërve me fëmijën është gjëja më e madhe. Nëse ekziston një mosmarrveshje dhe një urrejtje që kam parë te kjo vajza ime, do t'i thoja stop gjithçkaje dhe të ngelesh te aty ku është. Atëre, nuk i duroj dot ardhit. Nuk i duroj dot ato veprime të shëmtuta të kësaj familje. Nuk e gjëroj të atë. Në fakt, do një pakuj me sigurit.
Okej. Okay. Pa me rakë mos u shqetëson. Okej. Okay. Ajo që unë do t'ju thoja, është që Ruzhi sot ka ardhur për t'ju thënë diçka. Dëgjojeni. Mami, sot të kam thritur këtu për të thënë që ti ta kesh kokën lartë nga unë, se ti e di shumë mirë arsye sepse unë kam ardhur deri këtu. Mos u mërzi. Me vendimin që unë kam marrë për jetën time, pa mbështetjen tuaj unë nuk bëj dot asnjë lloj gjëje. Jeni juve ata që mua ma jepni atë, më plotësoni aty ku unë du ose aty ku unë shikoj jetën time. Jeni ju që do bashkë me ju unë do të arris çonin tim, do të bëj si këta fëmijët e Power Kids-it këtu. Si të shtje ke kokën lartë me mua, do vit dita që dhe unë du të kem kokën lartë me çonin tim, do të tregoj atë timen një ditë dhe unë se kush kam qenë unë për ata njerëz. Dhe unë sot vendos përfundimisht që vini të shikoj jetën e vetë dhe unë të shikoj jetën tim vetëm me djalin tim pas një lloj gjëje. Pavarësisht se dëshira juaj nuk është kjo, sepse ju gjithkohon ju ka vrarë kjo që pse ta bëri në këtë mosh kaq të re. Po jeta kështu është, në fund fundit duhet i pranojmë të gjitha sido. Ju do ta kaloni edhe këtë vështirësi siç ti, mami, ke kaluar të gjitha vështirësitë e jetës tënde. Kështu që unë sot përpara gjithë publikut të Edila Shqiptare vendos që t'ja dorëzoj Unazën, sepse ai kur iku nuk na pyeti neve, siç ai vendosi iku pa ne dhe unë do vendos ta heq Unazën time pa e pyetur atë, pa pyetur zemrën time, pa pyetur dhe vini zemrën e vet, vendosi dhe e bëri këtë. Ja. Mami, është dakord për këtë gjë? Mos ndoshta po nxitohesh? Ernë, mami dua të them këtë, se çdo veprim i shëmtut i atyre i lutesh a Zotit. Mas inshallah si maron durimi kësaj vajze. Do shta vjen nënës të kam baru durimi, bëjnë si që të thotë zemra jote. Dhe jetën jetoje për vete, jo për të tjerët. Njëherë vjen ajo. Jetoje ashtu si që të të vjen dhe mos të të vizor për asë një gjëse mami do t'jem. Kur do pas teje, jo për para teje. Jo për para teje, mami. Rëndaj ngri e kokën lartë se s'më këbër turp. Turpin të mbajnë ato që e bëjnë. Se jeta e fëmijës është e shtrenjtë. Unë fal këtyre njerëzve do të arris, dhe unë do punoj dhe do arrij që ta bëj siç mami na ka bërë neve. Ta ishim tani këtu zotëri din. Të gjithë ma kanë thënë këtë që ai nuk më meriton dhe ai do ta kuptoj shumë vonë që ka humbur gjën më të madhe një jetë, sepse nuk është jeta kështu, nuk vjen të tjerët, apo të pyesit të tjerët para fëmijës vetë. Atë Unazë të ka dhuruar vini? Po, kur jam martuar dhe kur jam fejuar. Janë dy Unazë? Po, e fejesës. Një fejesës dhe një martesës. Je sigur që do t'i lësh aty? Jam shumë sigur, sepse e di që do t'i jem shumë e të çliruar, dhe e di pse e kam këtë çlirimin, sepse në fund fundit, e kam treguar të vërtetën ashtu si që ne kam kaluar dhe nuk e lejoj më që të tregojnë ata si të duan ata që mu të ma ulin kokën. Pra je e sigur që tani do shkosh tek mami pa të Unazë? Po, shumë e sigur sepse e di qarë prind i kam dhe qarë mbështetje kam unë nga ata dhe ata njerëz nuk e ditën kur vlerën e familjes time. Nëse vini do të vi një ditë këtu me ato dy Unazë dhe të t'i vej përsëri në gishtë, çfarë do bësh? Jo, se t'i përgjigjet fëmijëve vetë, sepse një javë e di unë se që kam hequr me fëmijën tim nga ikja atit. Unë kam hequr çdo foton në shtëpi, çdo gjë në shtëpi, sepse thonë të ku është babi. Çfarë t'i thoja unë? Iku, nala, nuk na pyeti neve. Ai nuk e vlerësoj dhe përderi sa unë nuk kam një vlerësim nga i pse unë duhet ta mbaj. Atëherë mund të shkosh të përqafosh më. Nga aq shumë lodhje sa më kanë krijuar ata njerëz, unë kisha harruar që ka njerëz mirë në këtë botë, po këta njerëz mirë ndodhen vetëm në klan.
Njerëzit e mirë nuk ndodhen vetëm në plan. Njerëzit e mirë së pari ja ku e ke njeriun e mirë. Dhe të gjithë ata që ty do të tërhiqen gjatë jetës, unë shpresoj që të jenë njerëz të mirë. Atëherë, ne jemi gjithmonë këtu për të gjithë ju njerëz të mirë që dëshironi të ndani emocionet me ne. 068-22-00-004. Jemi tek ka një mesazh për ty @tvklan.al, që është emaili. Gjithashtu jemi në Facebook tek Edila Shqiptare, në Facebook Televizioni Klan dhe në Facebook Ana Media. Turoj jetë lumtur me mamin, djalin, vllajin dhe motrën.